edhe pse duket ende e vështirë, do të shkojmë në Gjermani, kemi atje doktoresh Marsela Ceno, e cila na pret në lidhje Skype, ajo pasere. Na bashkohet për të përpjekur, për të kuptuar më shumë, por edhe për të parë se si shkojnë gjërat në Gjermani dhe shpeshherë shikojmë këto projektuara pastaj edhe në vendin tonë, edhe pse pak kohë më vonë. Por që gjithsesi, mirëmëngjes doktoresha, faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjes dhe faleminderit edhe një herë për ftesën. Faleminderit. Është krejtësi dom ti pyesim pak fillimisht për gjendjen e përgjithshme në Gjermani. Pra, cilat janë masat që autoritetet atje kanë vendosur, si po përballen ata me situatën e pandemisë? Pra, çfarë janë kufizimet që qytetarët duhet të zbatojnë si po themi kontribut për ta mposhtur këtë smundje? Po, faleminderit. Ne në gjendjen e lockdownit gjendemi që në fillimin e muajit nëntor të vitit që lanë pas, kështu që masat të cilat janë akoma në fuqi edhe në ditën që ne flasim, duket sikur janë bërë pjesë e përditshmërisë sonë. Këtu çdo gjë është e mbyllur, vetëm qendrat e furnizimit me ushqime, edhe drogerit, do më thënë parfumerit apo vendet ku mund të blien të gjitha elementet bazik për jetën janë të hapura, ndërkohë që duke filluar nga parukerit, tek restorantet, tek muzeumet, kinema, janë të mbyllura. Praja. Dhe e keni pasuruar shumë me imtësi edhe situatën në Gjermani, bëhet fjalë pra për një lockdown që ka filluar në nëntor, atëherë kur filloi dhe piku i valës së dytë të pandemisë në Gjermani, në një farë mënyrë për të evituar edhe te kalimin e kapaciteteve në spitale, veçanërisht në shtretit e terapisë intensive, për shkak se në nëntor mendohej që njerëzit për shkak të kishlindjes ose vitit të ri do të kishin më tepër takime me njëri tjetrin. Ne jemi duke dal nga vala e dytë, por shtrëngimet akoma janë në fuqi. Hapi parë do tjetë hapja e parukerive në datën 1 mars, ndërkohë që Kancelaria Merkel ka deklaruar se fillimet e para të mëtejshme do të fillojnë nga data 7 mars. Por këto janë deklarata të cilat shpesheri kemi dëgjuar prej asaj, ajo e shtyn lockdownit në një ritëm 2 javor ose 3 javor, kështu që ne jemi shumë me shpresë, por pak edhe skeptik nëse që në datën 7 mars ne të rikthehemi pak a shumë jetës tonë normale në Gjermani. Megjithatë po merren masa, gjithashtu dhe testimet e shpejta, duket sikur do të kushtojnë ose 1 euro ose falas, pra pse erdhi pikërisht kjo masë lehtësuese nëse mund të shprehim? Pra kushdo mund të marrë tamponin, kushdo mund të kryej, si thua, atë analizën e shpejtë për të kuptuar nëse është infektuar apo jo. Sa ndihmon kjo në fakt për shkëputjen e zinxhirit? Po kishte një lajm relativisht i freskët në Gjermani, është vendosur që testet e shpejta të jepen të gjithë atyre që kanë interes dhe të bëhen qoftë në spitale, por gjithashtu edhe në farmaci. Është ne jemi duke dalë sikurse thash nga vala e dytë, i referohemi gjithmonë atë numrit të infeksioneve të reja për 100.000 banorë brenda 7 ditëve, që ka qenë si të thuash kufiri 50, ka qenë edhe si të thuash numri magjik që do të na lejonte ne pastaj të rikthehemi jetës tonë normale. Aktualisht në nivel të Republikës Federale në Gjermani jemi në nivelin 55, por qeveria ka vendosur që masat të fillojnë nga numri 35. Pra kur të arrim numrin 35 rikthehemi jetës normale. Dhe sigurisht që kjo shoqërohet edhe me një pak kënaqësi të përgjithshme, jo vetëm të qytetarëve të thjeshtë, por gjithashtu dhe atyre sipërmarrësve të vegjël dhe sipërmarrësve të mëdhenj. Dhe unë them që mendoj që në vënien në dispozicion e këtyre testeve të reja do ta bënte më të sigurt hapjen e re, sepse frika qëndron gjithmonë nëse hapemi përsëri, a do mbyllemi përsëri. Dhe kjo është një efekt ping-pong të cilën ne duam të evitojmë. Pra, në qoftë se duam të shkojmë te parukeri, ndoshta kërkohet një test negativ që ta kemi me veten, nëse duam të shkojmë në kinema apo dikush që do të bëjë një udhëtim jashtë Gjermanisë. Pra, jepen mundësi që nëpërmjet kontrollimit të zinxhirit të infeksioneve të reja, të rikthehemi gradualisht edhe jetës tonë. Pra, të lëvizet, po të lëvizet në siguri. Doktoresh, ndërkohë doja t'ju pyesja, vaksinimi është një proces gjithashtu që ka nisur në Gjermani, edhe vetë vaksina e Pfizer-BioNTech pra ka origjinën atje në shtetin ku ju jetoni. Na tregoni pak si po shkon ky proces i vaksinimit, dhe a janë gjermanët skeptik ndaj tij apo janë duke mbajtur, po themi, radhët metafore për ta bërë vaksinën?
Situata është duale, mund të them. Ka persona të cilat janë totalisht kundër vaksinimit, por ka dhe nga ata të tjerë të cilët presin të vaksinohen dhe akoma nuk kanë arritur dot ta marrin dozën e parë të vaksinës. Procesi i vaksinimit në Gjermani ka filluar në fundin e dhjetorit të vitit që lan pas, deri tani rezultojnë 4.500.000 persona të cilët kanë marrë të paktën një dozë. Sigurisht që po të krahasohemi me shtete si Izraeli, por gjithashtu edhe Kili, jemi ndër shtetet të cilat kanë një shpejtësi të vogël, po themi, në procesin e vaksinimit të popullsisë. Por ajo që mendoj është zgjatja e kësaj mbylljeje të lockdownit ka rritur në një farë mënyrë edhe sensibilitetin apo gjithashtu edhe padurimin e njerëzve për të rikthyer jetës normale dhe kjo ka ndikuar në mënyrë indirekte edhe në rritjen e predispozitetit të tyre për të vaksinuar. Mm-hmm. Pra, ju thoni që gjithsesi skeptikët ekzistojnë, ndoshta besoj kjo është e pashmangshme sepse shohim që në shumë vende aty ku ka filluar. Po, skeptikët ekzistojnë edhe në radhët tona të mjekëve apo të infermierëve, ka 2-3 nga ata të cilët nuk pranojnë të vaksinohen. Interesante edhe kjo. Doktoresh, po rastet të riinfektimit a ka patur në Gjermani? Flitet shpesh për këtë. Kjo nuk mund të përjashtohet, sigurisht që ka raste riinfektimi. Teoritë për riinfektimin kanë qenë shumë të ndryshme, duke qenë se koronavirusët janë të shumtë, testet nuk janë edhe aq sensitiv ose specifik, mund të ketë ndodhur që një person të jetë prekur nga dy variante të koronavirusit apo tashmë sikurse po cilësohen ata si forma të mutuara të koronavirusit 2, por nuk përjashtohen këto raste, sikurse nuk përjashtohen edhe rastet e pacientëve të cilët janë infektuar pasi janë vaksinuar. Pra, kjo është diçka që në virologji edhe në epidemiologji është një fenomen i njohur dhe jo ndonjë çudi ose ndonjë përjashtim në rastin e këtij virusi. Doktoresha, është folur në një studim të publikuar nga CNN që vitaminat, të cilat ne jemi mësuar dhe i kemi si ato vitaminat që rrisin imunitetin D dhe zinc në mos gaboj, nuk është në fakt se mbrojnë kaq shumë ndaj koronavirusit. Juve si ju ka rezultuar? Pra, është një terapi e suksesshme kjo në fakt? Paktën për parandalimin, nëse më themi kështu. Në fakt në kushte spitalore ata pacientët të cilët un kam patur shansin dhe rastin të ndjek në terapi qoftë në pavione normale por dhe në terapi intensive, nuk e kam parë si pjesë të protokollit të mjekimit, pra gjithmonë e përmend në kushte spitalore dhënien e vaksinave. Ndërkohë që në terapitë që bëhen në shtëpi dhe un dje kam pasur dhe një kontakt me një të njohurën time në Tiranë që rezultoi të ishte pozitive me një shprehje shumë të lehtë vetëm dhimbje gryke dhe mjeku që kishte kontaktuar i kishte dhënë antibiotikun, i kishte dhënë xarelton, i kishte ashtu edhe kompleksin e vitaminave. Vitaminat janë diçka që në një moment kur trupi përballet me një inflamacion, e rrisin përgjigjen imunitare. Nuk e di se sa efikase janë në fazën akute të inflamacionit. Mirë do të ishte që vitamina D, C dhe zinku të merren edhe jashtë një periudhë të kalimit të gripit. Kështu që sidomos vitamina D, fakti që ne për shembull në Gjermani nuk bëjmë jetë shumë aktive, nuk dalim jashtë, ndrojmë shumë mbyllur dhe për shkak të pandemisë ose të dimrit, ekspozimi i pak ndaj rrezeve të diellit shkakton gjithmonë një mungesë vitaminës D, e cila mendohet të jetë lidhur me shumë pasoja ndoshta dhe sëmundje neurologjike. Kështu që sigurisht që kjo është një mbështetje ose një booster i sistemit imunitar, por që nuk mendohet që është terapi parsore. Shumë faleminderit për kohën dhe informacionin që ndatë me ne, doktoresh Marsela Ceno, zojën zotrin nga Gjermania. Faleminderit, doktoresha, gjithmonë kënaqësi të kemi mes nesh. Faleminderit.